Dhe në plan politik pasaj, edhe në atë periudhë në tranzicionit, 91, 91, 92-shin, 91-shin për shembull është një takim që bën vjen Mitsotakis dhe takon Ramiz Alin, presidentin, në janar të 91-shit. Ramiz Alia i ndjerë në atë kohë, si tu se pyeste partije vet, domethënë ishte një njeri braktisur i cili shumë shpejt do e linte, se ndryshoi. U pa që sistemi do ndronte dhe do dilte jashtë, atë kishtë qartë besoj dhe i. Ama me Mitsotakis i ka qëndruar fort. Ka qëndruar shumë fort. Kam lexuar proces verbalin e atij takimi, sepse Mitsotakis i erdhi me të parën, domethënë kërkoi që kërkesë e parë që Janu Llotosi të bëj kreu i kishës autokefale. E bëri Ilir Meta, ja realizoi. Jo, jo, u bë, u bë. Ajo më fal, e bëri Saliu, e bëri. E bëri Saliu pastaj Ilir Meta i dha pastaj. Edhe me fjalë burrash. Doris Sako pastaj, mirë i thoi, Doris Sako aty më ke. Po. Ashtu dhe. Ramizi i thotë, kërkoi pastaj për shkollat, për minoriteti nuk është minoriteti në një zonë minoritare. Në fakt, ka qenë kompakt minoriteti në një zonë. Në minoriteti është në gjithë Shqipërinë, ishë për nërë. Do me tapim shkolla greke në Tropoj, në Shkodër, ku do, ku ka. Ka fituar dhe njërë nërë noga si parti greke në parëve dejes. Po me siguri, po. Ka fituar. E po, shumë është kur... Kur vini inxinjerë. Bushtetë, po. Edhe... Që the ti, të hapim shkolla, kisha greke, janë hapë kisha, në që të themën të, ku s'ka fare, s'ka pas. Si shkon njëri kam. Të gjitha, po të gjitha janë, po t'i shosh këshu, ku derdhet Vjosa, edhe vazhdon rjedhjen e Vjosës, shko derin për met, ke ku do, shënja, do me thëmë, kryqe, kisha, që kanë vëndo të thosha, kisha treja, me një model, me një stil që më shumë stilin i janë asaj atë, nuk ka të bëj me kishat prej guri që kemi ne në kishat e vjetra e të tjera, dhe i thot, Ramizi i thot, shiko, unë jam president, thot, kisha ka drejtuesit e vetë, ka organizimin e vetë, ne jemi shtet laik, prandaj i thosh, unë mendova që ke ardhur për të zhvilluar marrëdhëniet, i thosh, marrëdhëniet ekonomike, kulturore mes dy vendeve, ti më vjen si drejtuesi i kishës greke, i thosh, i thot, kështu që i thot ai, po juve i keni shtypur greket e i keni ne nuk i kemi shtypur, tha greket. Përkundrazi, kanë pas të drejta, kanë qenë vendet më të lulëzuara, fshatrat greke, gjuhën, shkollat e të tjera, gazetat e tyre. Ju i thot, aty hap problemin qam, ju i keni vrarë, i keni prerë, thë shqiptarët qam. Dhe mbesoj është ere fundit që është nga një drejtu shtetë shqiptarë. Dhe ati shpëton goja dhe thot, pa ta nuk ishin grekë. A, pse i thot Ramizi, e kishte e mëndjen, shka thot me gjithë se ishte në moment të vështirë. Politik. Ju ata që si janë grekë, ju prisni kokat, thë, dhe këtu më bëllë, Muhabeti ishë parashikuar dhe një konferencë shtypi, si që bëndë, nuk u bëhas konferencë e shtypit, dhe do thosha është qëndrimi i fundit i fort, me bën Ramiz Alia që s'ke njëri i forcës të themi, nuk ishte për kohën e ti dhe për statusin e ti, si një drejtues komunist, ishte njëri abas mjaft këshu i luminuar, themi, dhe më te pasan vjen lëshimi pa frena. U lëshua gjithë shka, u ojtë dorë nga gjithë shka, u ojtë dorë dhe nga një kërkes që e shtroj qeveria Berisha, kur filloj prishja për shkakun e masakrës për Shkëpis, kërkoj që Greqia të njifte kufirin, se sot e kësaj dite nuk e njef Greqia, e njef komunitetin ndërkombëtar që e vendosja të kufi, po Greqia nuk e ka firmosur atë gjë, madje edhe këto shënjat edhe marrëveshja për piramidat. Janë marrëveshja për piramidat dhe marrëveshja për zhdukjen e konflikteve, incidenteve kufitare që ndodhin në vendet kufitare, nuk i kanë shkruar. E shtroi qeveria Berisha në inatësi për mas për Shkëpis, por me një fjalë që i thanë ata, po ne tani do në shkruajmë ato traktatin e miqësisë, s'ka nevojë për këto marrëveshje të vogla.
dhe s'kemi marveshje kufirit. Kësh marveshje e parë që bën dy shtete sovrane, gjë e parë, marveshje kufirit. Ti e ke çajirin aty, unë e kam këtu, dhe në mes është kjo vijë që s'duhet ka përsëri. Qeveria Rama, si e gjykoni, ka bërë ndonjë përparim apo më tepër është retorikë Ramës që po përfë, sepse nuk më duket se ka diçka konkrete në këtë në përparimin për shembull për njohjen e Shiko, qeveria Rama njëherë ka meritën që çështjen çame e futi, jo qeveria, po Partia Socialiste e futi në programin e saj, që në 2005 Rama e futi, të jemi objektiv. Kur krijoi qeverinë e parë në 2013, prapë çështjen çame e futi në programin e qeverisë. Dhe në atë program të qeverisjes socialiste thuaj që çdo 6 muaj ministri e jashtme do paraqitet para kuvendit dhe do raportoj për progreset realizuara për çështjen çame.